Përshëndetje, do të bëj këtë video për rolin e serbëve në mesjetë. Kjo për t'i dhënë një informim, përgjigje, ta marrin si të duan, pra për pullum gjufin që thotë që serbët kanë pasur rol të rëndësishëm në mesjetë, edhe për ta kluar, pra për ta sjell në vete pra kryeministrin ton Edi Rama, kur thotë që t'i japim t'i njohim atë ekstraterritorialitetin e kishave serbe në Kosovë, po të bëjmë komunat, asociacionin e tjera tjera. Për t'i treguar që nuk duhet t'i dhënë shumë serbe, sepse edhe para punës nuk meritojnë as shumë një. E dyta, duhet që ata të bëjnë, si humbës janë, duhet ata të bëjnë, afrojnë ata hapin e parë dhe më mbas në hapin e dytë. Kaq për pjesën politike. Kush dëgjon, dëgjon, kush kupton, kupton. Tani, për pjesën historike, e cila i drejtohet të gjithë shqiptarëve, edhe, kupton, edhe ata që merren ose duan që, ose ata që gënjen mendja se kujtojnë se merren me politikë. Dhe për të studiuar serbët dhe historinë, rolin, zakonet e tjera tjera në mesjet, i jam referuar një studimi, pra që në vitin 1915 është analize bërë nga autor francez, Louis Leger, vitin 1915, dhe i referohet një studimi të Konstantin Jirecek, apo Konstantin Jirecek, në vitin 1912 e botuar nga Akademia e Vjenës. Çfarë thot Lulegje, i cili referohet Konstantin Jirecek? Për serbët, së pari ajo që mua më bëri përshtypje ishte që thot se tek serbët, pra duke referuar komunikimeve, burime latine apo se burimeve që të Konstantinopolis, nuk kishin një qytet të tyre, pra një qytet të rëndësishëm, nuk ishin qytete, kishin vetëm fshatra. Kishin kështjella, ose nuk kishin një kryeqytet, ose një, si mund të kishin, mund të kenë pas bulgarët, apo rusoj ka pas Kievin, ose Bizanti kishte Konstantinopolin, pra nuk kishin mungesë një kryeqyteti. Pra nuk kishin një qendër banimi fikse. Kjo është shumë e rëndësishme. Për popullsinë dhe për rolin e saj, pra e në trajton si popullsi thjesht që banon në zonat rurale fratare. Për kështjellat kishin thot një mbrojtje, kuptohet, mesjetare, por nuk kishin një mbrojtje ose një formacion ushtarak të nivelit të lartë. Pra në kohë luftë, e thot, maksimumi që mund të kenë arritur të ushtarë që të ngrinë serbët, të ke qenë tek pra princat apo mbretër apo serb, mund të ke qenë 15.000 dhe 20.000, pra maksimumi. Të ngrësh 15.000 dhe 20.000, e referuar dhe shumëzuar me 30 që duhet një popullsi 20-30 herë më madhe për pasur 15.000, 20.000, pra i bie që serbët kanë pasur popullsi rreth 300.000, pra mesjet 1200-1300, edhe mesjet më e shumta mund të ketë pas 20.000 ushtar, pra i bie që nuk e ka rruar nga 300.000 dhe 600.000 popullsia serbe. Pra roli i serbëve ka qenë nga kjo analizë i bie të ketë qenë jo aq i rëndësishëm. Nga ana kulturale. Nga ana kulturale tregon për shembull se në vitin mbas i erdhi paleologu mbas 1261 që erdhi në pushtet, i dha një vajzë princi Dragutin, një nga të princi Dragutin, pra nga këta dinastit Nemanja që në këto, Nemanja Uroshëre, dhe ajo që
pra autor bizantin, metohit, jetë tjere, tjere, lën. Ka lën thonë që princeshat ose pra, obori i mbretërve serb vishëshin me rroba të leshta. Pra këta i tallnin dhe i përçmonin me fjalë për një, pra nuk ishin të rafinuar siç ishin në Kosnopoj me mëndafshe me tjera tjera me lloj lloj pra me një lui leger, pra ky autori trajton me një pra nuk kanë një konsiderat të lartë për serbët, për shembull në thot, për shembull që në kohë paqe aktiviteti kryesor thoshte ishte hajdutëria, vjedhja, cublëku, përsa i përket martesave, për martesa thot që e kishin si të shpesht, thot shumë të shpesht, rëmbimin, pra që martesa rëmbim, e rëmbeni me dhunë dhe me martoheshin, pra martimi me dhunë, kurse në Kosnopoj këto ishin të reguluara, pra me kode, me kushtetut, edhe pse pra serbët më thënë me Stefanëre me Lazarovicëre me që kam pasur munduan të vendosin një kod pra kuptuar të kopjuar nga kodi bizantin, nga tradita shqiptare dhe ndaloi pra rreptësisht që të futin në kod që ndaloi që të merja me dhunë e tjera tjera. Futin në kod që prishtrinë mos të vriteshin ose të mbroheshin, në që se vriteshin atëre ai që vriste prishtin do të varej, në që se për të mbëllaru vjedhjen pra futi presjen pritjen e dorë, nxjerrjen e syve, disa që praktika që ishin të njohura dhe në Kosnopoj. Për sa i përket artit, kulturës, valleve, pra kishin dhe këta thot që përdorin atë vallën në formë rrethi, pra që kapin dorë përdore, pra dhe këtu kanë marrë nga arti bizantin dhe nga vallet dhe nga vallet e shqiptarve. Përsa i përket qyteteve të zhvilluara, ishin Kotori, Raguza, Dubrovniku, Ulqini, atjera, atjera, kurse serbët nuk ishin asin qytet. Në zonën e Kosovë përmëndet Prizreni, si një qëndër që kishte dy kisha e tjera tjera, por një qytet ose i vogël, kurse serbët nuk ishin asë dhe një, nërko që shqiptarët kishin, në mesjet kishin një numër qytetesh, ose kishin në atë që quaj prefekturë Lirikumit, pa deri vonë kishin Sraniku, një qytet të rëndësishëm, të madh, që arrinte deri 50.000 banor dhe Kosnopojin rreth 500.000 banor. Serbët çfarë kishin? Pra nuk ju gjendet qëndra banimi të rëndësishme, ajo që një pra si princët e Rashkës, si mbretër që në Rashkë, edhe pse mundohet pra Kosnopoja, Bizanti, ti civilizoj, studimi i Konstantin i Reçek dhe analiza e Louis Leger i tregon si njerës shumë të pravambetur, të ashpër, me një sens pra luftarak, pra që ishin luftetar të fort, apo nga më të fortët, por nga ana sociale, nga ana zhvillimit, nga ana kulturale nuk ishin asnjë lloj niveli, edhe pse janë dhënë disa martesa si nga Kosnopoja dhe nga despotati e Epirit dhe këto do vazhdojnë në pjesën e dytë.